Të mori dhe vizionet largpamse të dervish Iljazit për këtë mal të shenjt. 157 vite më parë, në shtator të vitit 1875, në Vërzhezh, Skrapar, lindi dervish Iljazi, Qafoku, një ndër klerikët më në zë dhe më në emër në qytetin e Skraparit, që veç ngritjes së objekteve të kultit ka ndërtuar vepra publike, rrugë, ura, çezma, puse e të tjerë në disa rrethe të vendit. Si një njeri me vizione të qarta dhe largpamse, ai e ka parë dhe vlerësuar malin e shenjtë të Tomorit, ndryshe nga të tjerët. Pelegrinazhe dhe kremtimet që zhvillohen sot me aq madhështi e famë aty, nuk do të ishin të tilla pa projektet konkrete dhe idet e dervish Iljazit. Ishte i vetmi klerik që ndjeu dhe kuptoi se mali i Tomorit, ai që mban mbi supe të vardhin e tij legjend të Abaz Aliut, duhej të mbante në gjoksin e vet edhe një teqe, një prehtore të përjetshme për shpirtrat e pastër bektashian. Ndërsa teqen e ngriti në vitin 1916, projekti tjetër për një senatorium për të sëmurët nga mushkrit dhe veremi, ngeli vetëm si ide për munges fondesh dhe largimit të ti shumë para kohë nga jeta. Por është dhe për të ardhur keq se, pavarësisht se dervish Iljazi, me të qenë që ngriti, krijoi një institucion kulti të vërtet, sikur se ishte pelegrinazhi në Tomor, që dhe u dha mundësi besimtarve të çliroheshin e të gjenin aty qetësi shpirtërore me lutje e falje. Fatkeqësisht, atributet nuk shkojnë për të, por për disa njerëz, madje edhe për institucione të fuqishme fetare, që mendojnë se Tomori ka lindur me ta dhe është me ta, për ta, jo vetëm si pronë shpirtërore, por dhe si pronë private, materiale.